konfliktit të çiftit dhe romanca e fshet, përplasje të Flor Mumajesit dhe Liberta Spahiut, moderatorja, ndamë keq. Liberta Spahiut, si një nga moderatorët më të dashura në Kosovë, është vënë shpesh në qendër të mediave roz përsa i përket jetës së saj private. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Historia e saj me Flor Mumajesin ka mbajtur mbërthyer publikun për të mësuar detaje të reja. Megjithëse të dy protagonistët nuk e kanë pranuar kurrë, miqtë e tyre të afërt ja kanë zbuluar tashmë sekretin. Dyshja prej vitesh kanë pasur një raport të komplikuar, duke kaluar shpesh këtë lidhje në pauzë për të ribashkuar pak kohë më pas. Vetëm pak muaj para se raportuam se kjo dyshje po jetonte ditë të lumtura krah njëri tjetrit, një tjetër krisje është paraqitur mes të dyve. Flori ka fshirë të gjitha postimet e ti, por jo ndjekësit ku mes tyre është dhe moderatorja e njohur. Nga ana tjetër, edhe për Libertën kanë nisur pushimet dhe këtë verë do tjetë me familjen dhe miqtë e afërt. Së fundmi ajo e ka realizuar në një emision ku ka qenëftuar Beatrix Ramosaj, Roza Lati, Getinjo dhe Fifi. Një loj që realizuan gjatë puntatës, Liberta duhet i përgjigjej pyetjes që kishte zgjedhur, me cilin prej ishave do mund të kaloje një javë izolimi bashk. Ishte pyetja të cilës Liberta duhet i përgjigjej. Unë, si Libert, do doja që ndonjëherë shokët dhe shoqet më thonë që jenë darë keq, dhe vetë unë nuk mendoj se jam darë keq me ndonjërin për tyre. Kam qenë shumë korrekte, transparente dhe drejt për drejt që kam thënë, gjeje dikës se unë mundem me këtë gjë. Dhe nëse më pyesin, unë e kam kaluar një javë me gjithë se cilin për tyre, me të gjithë, ka thënë moderatorja ndër të tjera.